Kemi përgatitur udhëzimin për arkat fiskale që në mënyrë fundamentale ndron komplet furnizimin me këto dhe pajisjen me arka fiskale, duke mundësuar një proces shumë më të lehtë automatik të transferit të zonave, duke aplikuar plotësisht në nënshkrimin digital dhe duke hequr përfundimisht monopolin që ka ekzistuar deri tash në furnizimin me arka fiskale, ku vetëm një kompani ka mbuluar 70% të tregut dhe ka ofru nën llojet e ndryshme të arkave fiskale. Të heqë këtë punë prej nivelit politik dhe për të alënë në dorë të stafit civil dhe të ekspertëve që merren me këtë çështje. Kemi përjashtu shërbimet publike nga pajisja me arkën fiskale, një që të mundësojmë që ne të mbledhim të veshën nga to me rastin e pagesës së shërbimit publik, themi energji ose ngrohtë.